Të nderuar teleshikues, mirëdita dhe mirë se vini në këtë edicion lajmesh në radio televizionin Adrianet. Në Durrës janë afro 1200 familje që mbahen ekonomikisht vetëm nga aktiviteti i shitjes në dy tregjet industriale të qytetit. Por në kushtet kur shumë prej këtyre shitësave ambulant thonë se po shkojnë drejt falimentimit, atëherë ka shumë gjasa që ushtria e të papunëve në Durrës të zgjerohet akoma më shumë. Tregtarët ambulant tani konsiderohen si biznes i vogël, dhe ata e kanë të pamundur shlyerjen e detyrimeve tatimore. Bashkia na ka gënjur, pasi taksat i paguajmë si një biznes i vogël dhe jo si ambulant. Kështu shprehen shitësit e tregut industrial të Durrësit, të cilët thonë se fitimi i ditës nga ky aktivitet nuk u del për të bler buk that. Këta shitësa thonë se kjo politikë fiskale e bashkisë, së bashku me fuqinë mblerëse të konsumatorit që bie vazhdimisht, janë dy ndër faktorët bazë që po detyrojnë shumë shitësa të falimentojnë. Ata shprehen se këto njësi të vogla ambulante me sipërfaqe 2 deri në 4 metra katror paguajnë taksa të njëjta me ato të dyqaneve të qendrës së Durrësit. Nga i madhët e voli kam ato rezerva. Po përsa i përket taksave të bashkisë, ja? Po do vrasin vetë në atë kohë. Ora 11 e ca më s'kam përgëzuar. S'kam forë qasë për taksën, s'për të tjerat. Jo se unë, po... Ka shumë tregtar... Ka vajtëm të fundit, zotëri. Varfëria ka vajtëm të fundit. Mos të marrin masa të ushqenjë me tritorit në shkatërojnë, po të marrin masa për popën që shpukara. Që të e kune të këtitri, titri. Po unë patë në kam në një lekë përdojë, të se shes një palë dhe besit bëja qojnë, këtëre bu, këtë titri s'ka... Sot është ditë e djelë dhe zakonisht të djeleve qytetarët dalin për të bler. Po, për të bler, po, të shumë ditë e bëjnë këshu atë rrugën. E bëjnë kotë se s'ka pare. Sa lek gjiro këti bërë dërës? O, sot s'kam bërë seftë. S'ka pjo tërkush. Ora 11:10, sa është? Po, 11:10, s'kam bërë seftë. Kur do bëjnë sot? Në orën, dre në orën 1:30, do mbyllet kjo, jam baroj. Po të duash shikosh edhe librin. Ja, shikoj shkurtin këtu, gjirua, ditore, shikoj. Shikoj shkurtin këtu, shikoj gjirën ditore. Ja, moj shkurt kjo është. Ja, dje, eshtuna. Eshtun 10-10.000 lek gjiro. Si mund me të familja? Do varim vete si që kam varu tjertë. Ska rrë tjetër. Ja, pike fundit e jash. Tani, ne duham të paguajmë taksat, në kam venë 400.000 lek gjob në vit, për vitet që si kemi paguar ato të tatim taksat. Zotëri, u themi, hiqeni këtë 400.000 lekëshin, paguajmë siguracionin tonë. Nuk e eqim, ase ka është vendosu që në 2007 me vendim qeveria dhe nuk kemi drita eqim. Kur ne u themi, do një siguracionet, tu a paguajmë edhe vitet e kaluara. Tani në thonë, jo, paguani edhe takset, për 6 vjetë më ditlet paguaja una 3 milion lekë, të vjetra. 2 milion e 400 ishin taksa, a i gjoba, 600.000 lek që ishën siguracionet. Tani më zvetet paguaj 2.400.000 lek atje për 600.000 lek. Kështu që jam i detyruar atje të ngele në borç prapë se prapë dhe me gjobë, edhe këtu s'po bëjmë punë si shepe fletorin, a ishte fletoria muaj të shkurt. Po do të tregoj e anarin edhe djetorin që ishte festa për para. Ka shumë tregtarë që kanë shpallur falimentin? Shumë veta kanë ikur dhe në prag të ikjes janë edhe 50% tjerë. Shë biznes ambulant, nuk është biznes i vogël. Këtu ambulantes duhet jetë. Këptonë, se këtu janë me jasjerë, 2 metra, 2 metra. Tu se ke dyqan jashtë, edhe është 50 metra apo 100 metra larkë. Këtu më 2 metra e ke. Biznes i vogël në nuk mundem e të paguajmë do. Vuqia blerë se është në fund të djelë. Jo vetëm për që flasë una, po të gjithë, se ne shofimi për ditë. Me 500.000 lek malë, unë duhet pagu e bashkin 1 milion sa kam bërë ata, bashk me taksat. Unë nuk jam gjendje që të mbaj vetën. Familjen, jo të pagu e bashkin. Këshu që kryesoria është për neve të futemi ke biznis, të futemi ke ambulant. Që të kemi një farë tarife më të ullë, se sa biznis i vogël, që janë qendër të Durrësit, kanë milionëra lek malë, edhe paguju një loj me ata. Një loj me dyqani që është në qendër të Durrësit. Që ka 10 milion lek malë, unë kam 500.000 lek malë. Ju ka dhënë një përgjigje e bashkia? Jo, s'na ka dhënë, tjeta gjera del kryetari bashkista shi si po vinë zjedje, tjeta gjera në tha
Do ju falim taksat, kur vjen puna ne jemi debitor, nuk kemi mundësi të marim një certifikat në gjenet civile, sepse jemi debitor. Kur unë smaj vetën me bukë, familjen, fëmijët i kam sa juve, edhe llogarit. Të ndarë në dy tregje industriale në Durrës, këta shica formon një grup prej afro 1200 personash. E thënë ndryshe, janë 1200 familje që mbahen ekonomikisht vetëm nga këto të ardhura. Por në kushtet kur shumë prej tyre thonë se po shkojnë drejt falimentimit, atëherë ka shumë gjasa që ushtria të papunëve në Durrës të zgjerohet akoma më shumë. Lagja 18 është një prej zonave të qytetit të Durrësit ku ndriçimi publik thuajse nuk ekziston më. Akte vandale të elementëve të papërgjegjshëm, por mbi të gjitha indiferenca e bashkisë për të mirëmbajtur dhe riparuar projektorët e dëmtuar, kanë bërë që një pjesë e mirë e territorit të kësaj lagjeje të zhytet në terr. Ndriçimi publik është një prej atyre taksave të cilën qytetarët durrësak e paguajnë me një korrektësi të rrallë. Por, sa e madhe është korrektësia e qytetarëve për të paguar detyrimet në shtet, po aq e madhe është për fat të keq indiferenca me të cilën bashkia i trajton qytetarët taksapagues. Lagje numër 18, një zonë relativisht e re e Durrësit urban, është një prej shembujve më tipik të kësaj indiference. Rruga është e pandriçuar, jo vetëm projektorët e thyer, por edhe shumë të tjerë të cilat në pamje të parë duken të rregullta, kanë dalë prej kohësh jashtë funksioni. Qytetarët janë të indignuar dhe kërkojnë që taksat që ato paguajnë të transformojnë në shërbime të dobishme për komunitetin. Edhe unë që jam në një lagje 15-a ku fillon të ekonali mathi, ku kam parë disa herë duke gjiruar, e paguaj si taksë. Taksë në ndryqimi. Kur në të njëtën kohë mua së mbetë e shërbim, e paguaj. Kalova më gjesë duke ikur për në pazar, këtu në kjo rruga ka apur, u i sjellë si një kanal, janë akoma plakat e, po të hapi një individ e të kanal e mos e qojnë vend. Aty janë plakat akoma, s'kallon dot. Nuk e di. Deri tani janë më ditët halë. Ja, shiko këtu ti, shifu. Kanapur kanal, shkia i ka gjitha ndorë, gjitha instrumentat, po për mendimin tim, deri tani s'ka bërë asgjë. Asnjë gjë. Nga puna që bën elektriku apo bashkia, kush i ka këto, ne paguajmë rregullisht çdo gjë. Po. Sa të rrezikuar janë qytetarët nga mungesa e ndriçimit? Tash ndriçimi është një gjë normale, sidomos natën që mirë, kjo është një rrugë kryesore, por ka edhe rrugë tjera që janë çorsokake, që është nevojshëm më radh parë për dhe për ecjen që njeriu kalonja kje pusetën këtu përshëm mund të dhe shikaj, mund të bësh një dëm tjetër. Ju si qytetari paguni taksa ndryqimit, pëse nuk ndryqon rrugët tona? Taksa ti paguni, ndryqim, gjelbrim, drita nuk ka në për rrugicat, vetëm tute kisha është një rrugicat dhe që ka drita të tja tje nuk kanë. Pse ndodhë kjo si pas? Pse ndodhë, të shikodime, pse ndodhë. Ata që përgjigjen për këtë punë, ata i bashkia du t'i shikoj. Ti kontrolloj, lej detyra dhe ndriçoj rrugica që luajnë qytetarët. I pagojnë taksat e ndriçimit, taksat e pastrimit, të rrugës, gjithë taksat i bashkë. Plusin e nuk kemi drita në shtëpi. Dje gjithë, par dje gjithë ditën dhe në orën 3, që më gjesë dhe në orën 3. Biletat i kërkojnë paguara. Por... Çfarë do të bëjë bashkia? Bashkia duhet punoj më mirë. Jo, ti lej një këtu në që këshim bushen rrugët, nuk dilet dërë të gjuri. E shumë pa arregulli këtu. Unë nuk jetoj këtu në fakt. Ku jetoni? Unë jetoj në Itali, kam 20 vjetë. Si me është i duke? Nata me ditën, kër i thonë ato. Ku ka bashki këtu? Ku ka bashki? Kjo... Prish këtu, mundohet me prish edhe në qene që kemë qenën e Durrësit. A ba qenën e Durrësit mas mundesh me dalë, ma mirë dalish një rrugë knete. Si ka mundësire, kush e shefat punë. Ne japim lekun, thot hajde me recertifikat, certifikatën thot ke pagu taksen, du të paguish se zbanë. Taksat shkojnë në gjep pushtetarve në...
na rrim në ter, nuk mundesh me dal në natë xhiro, nas në rrugicë. S'ke në qim, s'ke, ja plera, anë e manë plera e ki, plera. U banë 2 vjetë e satë që nuk po shivet për ne. Mungesa e ndriçimit publik krijon edhe pasiguri tek qytetarët dhe kalimtarët e orëve të mbrëmjes, duke cenuar kështu cilësinë e jetesës së komunitetit. Sigurisht që rol negativ kanë luajtur edhe aktet vandale të elementëve të papërgjeshëm të cilët kanë thyer ndriçuesit, por mbi të gjitha rol parësor luan indiferenca e bashkisë për të mirëmbajtur dhe riparuar projektorët e dëmtuar. Si çdo të diel, edhe sot, besimtarët e Krishterë janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot, besimtarët ortodoks kanë kremtuar të dielën e të lidhurit të djathit, që përkon me të dielën që i paraprin kreshmës para festës së madhe të Pashkëve. Ndërkohë, besimtarët katolik këtë të diel i kanë drejtuar lutjet e tyre Krishtit duke festuar njëkohësisht edhe ditën e fronit të Shën Pjetrit. Për besimtarët e Krishterë ortodoks, e diela e sotme i paraprin kreshmës 7 javore të Pashkës. Është e diela ku besimtarët orientohen për udhëtimin e tyre shpirtëror nëpërmjet kreshmimit, lutjes e mbi të gjitha faljes. Kjo këmbgulje e kishës për të referuar mënyrës dhe domethënies së kreshmës është e bazuar në rreziqet që i dalin besimtarit gjatë kësaj periudhe. Këto rreziqe janë egoizmi, pra konsiderimi i kreshmës si një arritje personale e besimtarit dhe jo si një përpjekje me ndihmën e hirit të Perëndisë. Rreziku tjetër është kreshmimi si një lloj kursimi, pra është një mënyrë për të kursyer dhe për të shtuar pasurinë, ndërkohë që kreshma është një raport i drejtë i dhënies dhe i marrjes e jo më kot gjatë kësaj kohe kisha thekson lëmoshën. Madje lëmoshën nuk e konsideron thjesht si një dhënie, por si një ofrim, i cili shoqërohet nga dashuria dhe është një përpjekje për të vendosur drejtsinë hyjnore mbi padrejtsinë njerëzore. Gjithashtu, kreshmimi kërkon dhe ka synim lidhjen e fortë me Perëndinë. Ai nuk mund të konsiderohet si një veprim që njeriu ja ofron dikujt, por pa komunikuar me të. Pikërisht për të shmangur këtë formë të deformuar të kreshmimit, kisha i ofron njeriu mundësinë për të krijuar lidhje dhe kjo bëhet nëpërmjet lutjes. Duke përjetuar lutjen me Perëndinë, njeriu është në gjendje të kuptojë rëndësinë dhe vlerën e komunikimit me njerëzit e tjerë e kështu krijon një perceptim dhe përjetim të plotë të komunikimit me hyjnoren dhe njerëzoren. Ndërkohë, besimtarët e Krishterë katolik kanë kremtuar sot ditën e fronit të Shën Pjetrit. Kjo është një nga festat më të hershme të krishterizmit. Sipas të dhënave historike, dy ishin festat e lidhura ngushtë me fronin ku qëndroi Shën Pjetri, festa këto që në fakt i dedikoheshin dy froneve të ndryshme, njëri i mbajtur në bazilikën e Shën Pjetrit e tjetri në katakombet e Prishilës në Romë. Sot asnjë prej këtyre dy froneve nuk ka ardhur deri në ditët e sotme. Por froni i Shën Pjetrit i derdhur në bronz, i cili sot gjendet në bazilikën e Shën Pjetrit, i përket shekullit të 9 e ishte dhurat e perandorit Karl për Papa Gjonin e 8. Por ky fron ka një pjesë për idruri, i cili ka ardhur nga froni i vërtet i Shën Pjetrit. Për besimtarët e Krishterë katolik, Shën Pjetri, i cili ka qenë një nga 12 dishepujt e Krishtit, ishte edhe papa i parë i kishës katolike. E froni presupozon edhe autoritetin bashkues të kishës për të gjithë besimtarët. Teuta e Durrësit në volejbol për femra ishte e pafat në ndeshjen e saj ndaj Tiranës, ndeshje kjo që u luajt në pallatin e sportit Ramazan Njala. Vajzat e ekipit kryeqytetas arritën të kontrollojnë mjaft mirë lojën dhe ta mbyllin ndeshjen me rezultatin 3-1 në favor të tyre. Pas humbjes 0-3 një javë më parë në Tiranë me skuadrën kryesuse Barleti Volley, Teuta në volejbol për femra regjistron një tjetër humbje, këtë herë në shtëpinë e saj përballë Tiranës me rezultatin 1-3. E përsia në lojë e vajzave të Tiranës ishte e dukshme, me një organizim më të mirë si në sulm, ashtu dhe në blok. Në 4 sete të luajtura, Teuta arriti të fitojë vetëm setin e dytë në shifrat 25-22, ndërkohë 3 setet e tjera u fituan nga Tirana, respektivisht seti i parë 25-23 dhe 2 setet e tjera në shifrat të njëjta 25-16, duke fituar në këtë mënyrë Tirana kret ndeshjen me rezultatin 3-1. Pas kësaj fitore e të arritur në Durrës, trajneri i Tiranës Adrian Gorenza u shpreh. Me ekipi Teutës ka vajza që kanë luajtur në kampionatin
thonë dhe janë vajza shumë me përvojë dhe ne nuk e kishim kaq të lehtë, por ekipi jonë u mobilizu në gjitha drejtimet dhe arriti që ta kurzojmë me sukses të fitore. Si shikoni ecurinë e Tiranës, duke pasur parasysh se keni edhe një kundërshtar të fortë përballë siç është UMBVoli? Kam parasysh objektivat për titullin e kampionit? Ne do të punojmë, nuk është puna se në sport janë gjithë të barabartë, në fund fare pastaj derisa të vi play-offi ne kemi akoma. Ne do të punojmë akoma më tepër pse se këto janë një pjesë e këtyre janë vajzat të reja që duan një çik më tepër punë që të arrijë ajo lloj suksesi. Me këtë fitore, Tirana ruan pozicionin e dytë në renditje me 22 pikë, 4 pikë më pak se Barleti Volley që kryeson kampionatin e volejbollit të femrave. Humbje ka regjistruar edhe ekipi Teutës në volejboll për meshkuj në përballjen e tyre me Farka Volley. Djemtë e Durrësit u mundën me rezultatin 3-0 dhe qëndrojnë tashmë në vendin e 4 në tabelën e renditjes pas 8 fitoreve dhe 6 humbjeve. Farka Volley ka befasuar Teutën në volejboll për meshkuj, teksa ka marrë një fitore të pastër 3-0 në Ramazanjala për javën e 14 të kampionatit kombëtar të volejbollit për meshkuj. Teuta me disa mungesa në formacion ishte larg lojrave të saj më të mira. Vetëm në setin e parë të lojës, Teuta rivalizoi disi me kundërshtarin, duke u mundur vetëm në pikët e fundit të këtij seti, në shifrat 25-22. Ndërkohë në dy setet e tjera, e përsia e djemve të Farka Volley ishte më e dukshme, duke fituar setin e dytë 25-19 dhe të tretin 25-20 dhe kret ndeshjen 3-0. Kjo është humbje e dytë radhazi për Teutën dhe aktualisht mban vendin e katërt në renditje, ku në 14 javë kampionat ka arritur 8 fitore dhe 6 humbje. Ndërkohë kampionatin e volejbollit të meshkujve e kryeson Studenti. Partia Demokratike i ka kërkuar qeverisë që do tërhiqet nga testimi për mjekët. Në një deklaratë për mediat, kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike, Tritan Shehu, tha se opozita përshëndet urdhrin e infermierëve për kundërshtimin në gjykatën administrative të vendimit të qeverisë për testimin. Shehu shtoi se Partia Demokratike mbështet protestat e mjekëve, stomatologëve, farmacistëve, infermierëve dhe laborantëve për të ndalur këtë projekt të paligjshëm dhe diskriminues ndaj tyre. Qeverisja në vend që të reflektojë dhe të tërhiqet nga vendimet të tilla të rrezikshme ngulmon në rrugën e saj duke thelluar përplasjet me personelin e sistemit shëndetësor. Kështu ka deklaruar sot kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike, Tritan Shehu. Fillimisht në emër të Partisë Demokratike i ka përshëndetur urdhën e infermierëve për paraqitjen e dokumentacionit dhe të kundërshtimit në gjykatën administrative të vendimit qeveritar për testimin. Së dyti, ka thënë Shehu, përshëndesim solidaritetin e plotë të mjekëve, stomatologëve, farmacistëve, infermierëve dhe laborantëve të demonstruar këtë javë për të ndaluar këtë projekt të paligjshëm dhe diskriminues ndaj atyre vet. Por fatkeqësisht, qeverisja në vend që të reflektojë dhe të tërhiqet nga vendime të tilla të rrezikshme, ngulmon në rrugën e saj duke thelluar përplasjet me personelin e sistemit shëndetësor, ka thënë kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Ajo po tregohet e shurdhër qoftë edhe për të dëgjuar mendimet e urdhrave, komisioneve parlamentare, avokatit të popullit e të tjerë. Në këtë mënyrë përkërkohet që artificialisht të krijohen konflikte të panevojshme mjek-pacient për të fshehur përgjegjësitë për problemet e mëdha dhe reale të atij sistemi që kjo qeveri vetëse po i shton ditës. Shehu ka vijuar duke theksuar se kërkohet që nëpërmjet këtij testimi arbitrar të hidhet mbi personelin shëndetësor përgjegjësia për atë çfarë po ndodh në të gjithë përbërësit e shëndetësisë shqiptare. Po tentohet nga ana tjetër që ky personel të mbahet i heshtur dhe i terrorizuar, si edhe që vendet e punës të ndahen sipas vullneteve politike klienteliste. Tritan Shehu ka shprehur qartë mbështetjen e Partisë Demokratike për gjithë personelin e sektorit të shëndetësisë, duke deklaruar se mbështetja jon nuk do t'ju mungojë atyre në të gjitha hapat e mëtejshme që ata do të ndërmarin në kundërvendjen ndaj arbitraritetit dhe mbrojtjen e një mjedisi demokratik. Integrimi i komunitetit të Rom në jetën e përditshme dhe veçanërisht i fëmijëve që kthehen nga Greqia të pashoqëruar është edhe objektivi i një projekti të financuar nga Bashkimi Evropian dhe që zbatohet nga Unioni i Romëve të Shqipërisë. Në bazë të projektit, integrimi i fëmijëve të këtij komuniteti do të vijë përmes regjistrimit të tyre, strehimit dhe përfshirjes në sistemin arsimor. Në qytetin e Sarandës, Unioni i Romëve të Shqipërisë ka organizuar një takim për të parë ecurinë e arritjes së objektivave të këtij projekti.
të mbledhur në ambientet e lokal në Rivierës, Unioni I Romëve të Shqipërisë ka qenë sot prezent në qytetin e Sarandës për të parë nga afër ecurinë e fëmijëve të familjeve të Romë që jetojnë në zonën e Brionit, Çukës dhe ato të qytetit. Qëllimi I këtij takimi ishte projekti financuar nga Bashkimi Evropian për fëmijët e mitur të pashoqëruar të kthyer nga Greqia. Por ky projekt ka edhe disa prioritete të tjera, si regjistrimin, lobimin, avokacin, si dhe bashkëpunimin me pushtetin vendor për të qenë mbështetës të këtij komuniteti. 120 deri 150.000 është numri parafërsisht I komunitetit etnik rom. Për të na njohur më hollësisht rreth prioriteteve të këtij projekti, ne ju drejtuam zotit Skënder Veliu, kryetar I Unionit të Romëve të Shqipërisë. Ne jemi Unioni I Romëve të Shqipërisë, zyra Marodrom, me qendër në Tiranë. Sot ne jemi në Sarandë, në kuadër të projektit të Bashkimit Evropian, që ka të bëjë me kthimin e të miturve nga Greqia të pashoqëruar. Ne kemi një vit që projekti vazhdon, jetëgjatësia e tij është deri në qershor, po krahas këtij ka edhe disa elemente të tjerë, pra si regjistrimi, lobimi, advokacia, bashkëpunimi me pushtetin lokal. Ne po bëjmë diçka për të përmirësuar kushtet jetesës për minoritetin rom në Shqipëri. Prej vitesh e vitesh, për këtë komunitet financohet dhe ende nuk ka një zgjidhje konkrete si për numrin e tyre, arsimimin dhe strehimin. Ende ankesat nga komuniteti tyre rom vazhdon. Në zonën e Bulqizës, efektivat e policisë së shtetit kanë arrestuar një person në banesën e të cilit u gjet një sasie konsiderueshme lëndë eksplozive dhe materialesh të tjera luftarake. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se hetimet janë përqendruar në zbulimin e burimit të lëndës eksplozive. Por, për faktin se Bulqiza është një zonë plot minjera, nuk përjashtohet mundësia sa ato janë edhe burim I lëndës plasëse. Një 57 vjeçar është arrestuar sot nga policia e Bulqizës. Forcat blu në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative zhvilluan një kontroll në banesën e Rustem Hoxhës, ku gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 80 kapsola detonator dhe 130 metër fitil zjarr përcjellës. Gjithashtu në duart e uniformave blu kanë rënë edhe disa municione luftarake dhe fishek të llojeve të ndryshme. Ndërkohë që policia ka nisur hetimin për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje me synimin për të mbërritur tek burimi I armatimit. Momentalisht, policia e shtetit po zhvillon operacionet të tila pas ngjarjeve të shumta të ndodhura në vend, ku janë përdorur mjete të tila për të shpërthyer makina, biznese apo banesa të pushtetarve apo biznesmenëve. Kjo nuk është hera e parë që policia e Bulqizës arreston persona me municionet të tila në banesë, por nga ana tjetër, duke qenë se Bulqiza është një qytet ku pjesa më e madhe e popullsisë punojnë në minjerë, ky mund të jetë edhe burimi I sigurimit të këtyre armatimeve. Në stadiumin e qytetit të Burrelit, ekipi Vendas ka zhvilluar ndeshjen e radhës ndaj Kastriotit. Ndeshje kjo e blefshme për kategorinë e parë në kampionatin kombëtar të futbollit. Ndeshja ishte e fortë, por Vendasit e dominuan lojën dhe dolën me 3 pikë nga kjo përballje e rëndësishme. Ekipi Uni Futbollit Burreli arriti të fitoj të shtunën ndeshjen e radhës në Liri Ballabani ndaj Kastriotit të Krujës me rezultatin 3-2. Pjesa e parë është mbyllur me barazim pa gola, pasi asnjë nga ekipet nuk arriti të shënojë në portën kundërshtare. Është dashur të kalojnë 2 minuta nga fillimi I pjesës së dytë, kur miqt kaluan në avantazh me anë të Sulejmanit, I cili shënon nga një distancë largët. Në minutën e 70 barazojnë shifrat Matianët me anë të Piranit, I cili merr një pasim të sakt nga Mullugja dhe në të majtë shënon golin e parë. 3 minuta më vonë është sërish Pirani që shënon duke kaluar ekipin e tij në avantazh, Burreli 2 e Kastrioti 1. Një minutë para se të dilte nga loja si I zëvendësuar, kapiteni Matian Henri Mata I çon shifrat në 3-1. Miqt ngushtojnë rezultatin në minutën e 94 me anë të Danajt, duke mbyllur të gjithë sfidën 3-2. Me 3 pikët e marra sot, Matianë shkojnë në kuotën e 19 pikëve dhe ngjiten sërish në vendin e 4 të grupit A.
Kalojmë tani te kronikët e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali, me qëllim nxitjen e tregtisë dhe të zhvillimit ekonomik, por edhe nxitjen e turizmit, Bashkia e Barit ka shpallur një konkurs për projektin më të mirë për revitalizimin e rrugëve dhe fasadave në lagjet e vjetra tradicionale të qytetit. Zbatimi I projektit fitues pritet të japë më tepër gjallëri jetës dhe ekonomisë në pjesën e vjetër të qytetit të Barit, e cila është edhe zona që pëlqejet më shumë nga vizitorët. Bashkia e Barit synon të japë një fytyrë të re pjesës së vjetër të qytetit me qëllim nxitjen e zhvillimit të tregtisë dhe turizmit. Pak ditë më parë u shpall një konkurs për rivitalizimin e sheshëve, rrugëve dhe fasadave të disa prej lagjeve të vjetra të qytetit. Qëllimi është që konkursi të prodhojë një projekt I cili do të mundësojë modernizimin e qytetit, duke ruajtur dhe vlerësuar elementet e kulturës dhe të traditës që janë trashëguar ndër vite. Bashkia e Barit ka vendosur disa terma të rëndësishme reference për projektet që do të marrin pjesë në konkurs: zgjerimi I sheshëve, shndërrimi I rrugëve në arterie për lëvizjen e këmbësorëve, rehabilitimi I fasadave duke ruajtur elementet historik, shtrirja e një infrastrukture të plotë të teknologjisë së informacionit për të nxitur qëndrimin e njerëzve në zonë. Pas përmbylljes së fazës së parë të dorëzimit të projekteve, një juri e specializuar do të përzgjedhë fituesin, I cili do të përbëjë edhe projektin që do të zbatohet. Fondi I nevojshëm për rivitalizimin e lagjeve të vjetra të Barit do të dalë nga buxheti I qytetit, por zbatimi I projektit do të sjellë patjetër rritjen e të ardhurave për të gjitha bizneset në zonë. Pavarësisht armpushimit të arritur në Minsk të Bielorusisë, në rajonet lindore të Ukrainës, forcat ushtarake qeveritare dhe rebelët separatistë prorus vjojnë episodet e shkëmbimit të zjarrit. Megjithatë, vëzhguesit e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë kanë besim se armpushimi do të respektohet, pasi palët kanë nisur shkëmbimin e robërve të luftës dhe tërheqjen nga fronti të armëve të rënda. Forcat ushtarake qeveritare në Ukrainë dhe rebelët separatistë prorus kanë shkëmbyer një numër robërish lufte, duke dhënë në këtë mënyrë edhe një lloj shpresë se armpushimi është duke u respektuar. Edhe vëzhguesit e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë u shprehen optimist për këtë zhvillim të ditës së fundit. Rebelët kanë liruar 139 ushtarë të forcave qeveritare të Kievit, ndërkohë që Kievi ka liruar 59 rebel. Më 12 shkurt me ndërmjetësinë e Gjermanisë dhe Francës, palët në konflikt në Ukrainën shkruan një marrëveshje të re armpushimi, e cila hyri në fuqi 2 ditë më vonë. Qepër asaj dite në rajonet lindore të Ukrainës janë ndërprerë luftimet, por shkëmbime zjarri ka patur. Ndërkohë sot ka ardhur edhe sinjali I dytë pozitiv. Forcat e Kievit dhe rebelët kanë njoftuar tërheqjen e trupave dhe armëve të rënda nga vijat e frontit. Një veprim I tillë, shumë më I rëndësishëm se sa ai I shkëmbimit të robërve të luftës, mund të sjellë një paqe të qëndrueshme në rajon. Megjithatë, zonat lindore të Ukrainës do të mbeten nën kontrollin e separatistëve, pasi do duhet një tjetër marrëveshje ndërkombëtare që atje të shtrihet autoriteti I Kievit. Ndërkohë, komuniteti ndërkombëtar është përfshirë nga frika se një nga pikat më strategjike që është qyteti I portit I Mariupolit, I cili ende kontrollohet nga forcat qeveritare, mund të bëhet shkak I prishjes së armpushimit. Informacionet flasin për dyndje të forcave rebele përreth Mariupolit, gjë që ka sjell edhe një deklaratë të sekretarit amerikan të shtetit John Kerry për sanksionet e reja ndaj Rusisë nëse Moska do të vijojë të shkel paktin e paqes. Edicioni informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoni edhe faqes tonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë mirëpafshim.